Por ekipet e Akademisë së Futbollit Jubandanias si dhe ekipet e futbollit të komunitetit rom dhe egjiptian që administrohen nga presidenti Ferdinand Jaku, mbyllja e vitit 2018 ka qenë tetë e veçantë. Ftesa e bërë nga ana e deputetit Agron Çela për të festuar së bashku në mjediset komode të Grand Hotel Europa është mirëpritur nga ana e sportistëve. Në mjediset e Red Bar, mbrëmja festive ka qenë tetë e veçantë dhe mbushur me falënderime, ndërsa deputeti Çela premtoi mbështetje dhe bashkëpunim në vazhdimsi për këtë ekip. Unë jam jashtëzakonisht i kënaqur që sot jena gjithë bashkë, njëkohësisht meriton një vlerësim të jashtëzakonshëm ekipi juaj ose akademia e juaj që është më e rëndësishme akademia, për arsye se normalisht në Shqipëri janë gjëra shumë vështira, të pas mbështetje shumë të mëdha, siç janë federatat, siç janë bashkitë, edhe kanë probleme, jo një akademi që bëhet me mundin e me djersën tuaj dhe me sakrificën e madhe, edhe keni arritë këto rezultate të jashtëzakonshme. Meriton një vëmendje edhe një vlerësim shumë të madh për arsye se sot është problem që fëmijët merren me sport, po merren me shumë gjëra të tjera, këqija, edhe gjëra që sot nuk janë pëlqyeshme në shoqërinë tonë, por kjo është vlerësimi maksimal se i hek bën një ditë të hekum nga ato lojnat e këqija edhe kthehen te sporti. Zhvillimi i sportit është zhvillimi i trunit, është zhvillimi fizik, është zhvillimi i kulturës, i edukatës, edhe sporti për ne si shkodrant është gjaja më e rëndësishme edhe gjaja më me vlerë. Kështu që unë të falenderoj ty, po falenderoj gjithë këto vajza dhe djem, edhe prindet tyne, njëkohësisht do falenderoj dy futbolistët e para shqiptare, zojen tuaj edhe vajzën aty, cilën e kanë pas kamën e marrë dhe ju kanë kriju prej një ekipi shumë vogël që sa më shumë jeni dhe besoj që do shtoheni dhe do keni suksese më të mëdha. Gëzuar 2019 art me zemër të bardhë shtëpia tona që uja bashkë dhe suksese më të ishme Shkodrës dhe gjithë Shkodrës dhe gjithë qarkut tonë, po gjithë shqiptarëve, aq më tepër. Ekipit ju bëndanja, gëzuar dhe sukses. Ky vit ka keni mushën me shumë aktivitete për Akademin ju bëndanja. Du të falenërej të gjithë fëmijët, du të falenërej prindë të tyre, stafin drejtues, dhe të gjithë ato që kanë bërë të mundën këtë akademi të ecë përpara. Fatmirësisht, këto javë të fundit ne kemi patur dhe suksese në aktivitetin tonë dhe kjo natë do të finalizon me sukses këtë vit 2018 me shpresën që 2019 të jetë më mirë. Ndërkohë duhet të falenderoj deputetin e Shkodrës zotin Agron Çela që bani të mundën që mbyllja e aktivitetit me këtë sukses që na kena pas të jetë dhe me një atmosferë festive këtu në Grand Hotel Europa. Në emër të futbollistëve të komunitetit rom dhe egjiptian, trajneri Ali Lezha vuri në dukje se për këta futbollist ftesa në fjalu prit me shumë emocione. Qysh me thanjën e profesorit që më tha, qena të ftohëm, na u gëzu me shumë gjithashtu edhe fëmijët sa po morën vesh me këtë mbrëmje festive. Zakonisht edhe sot me i fjalë si fund vitit, fëmijët u gëzuan aq shumë dhe na falenderojnë jashtëzakonisht Gon Çelen për këtë mikpritje dhe respekt që i bani këtu në fëmijëve. Ju urojmë suksese edhe në të ardhmen. Ne punojmë për çdo ditë për të arritur një sukses dhe pse mos të bërë edhe një ekip si e madh që si e ka Armen Vllaznia ose Kupliku ose një diçka tjetër. Edhe për vajzat e Jubandanjes që bën historinë e futbollit, vlerësimi nga kjo pritje është maksimal. Prandaj ato falenderojnë deputetin Çela, që si gjithmonë ka ditur t'i jap përkrahje këtij ekipi, por dhe sportit në përgjithësi. Përveç tek ekipi i vajzave të mëdha, aq më tepër që kemi hapur dy ekipe, domethënë të akademisë vajzave. Një është U11, pra vajzat e moshë U11 dhe tjetër është U13. Duke pas parasysh që vajzat janë vogla edhe aq më tepër që lozin e një kampionat meshkujve, pasi nuk kemi shumë ekipe vajzave të moshave, pa dyshim që është një sukses për futbollin e femnave dhe shpresoj që të ketë këtë vazhdimësi. Dua të falenderoj shumë Agron Çelen që na ka bërë të mutun këtë mbledhje të fund vitit dhe ju uroj shumë suksese në vazhdimësi. Ju uroj e gjithë shqiptarëve dhe me thanë që tjetë një vit sa më të marë një 2019 me plot shnet, fat lumturi dhe bekime nga i malizat. Ju uroj të andë suksese dhe sa ma shumë gola
dhe që ekipi ju të ecin sa më shumë përpara siç kena ecë takot e fundit. Objektiva, shpresoj me arritje që kena, po një disa pozicione më lart se ku jena për momentin. Ju uroj ton shqiptarëve të kenë sa më shumë fatëllëmarsi njëjtë. Unë do të falenderoja shumë edhe deputetin e qytetit Shkodrës, Agron Çelën, që i bënit mujtën këtë mramje gala në Grand Hotel Europa, dhe interesimin që e po tregon si për ekipin e vajzëve të Jubandanjës, ashtu edhe për ekipin e akademisë të komunitetit Rom. E falenderoj dhe uroj shumë shëndet dhe suksese të mëtejshme.